Hey man, what's up man? Ku t'ja pa tjetër të curri vjetër, ditë më dhe ditë të Zotit, po ose dita tezës, për hatër tezës, kena zbrit surprizë për tezën. Ai që ton tezën, e gëzon tezën, edhe merr damall, ose e furnizon tezën me nejsën mirë, lirë, me gëzu tezën. Tezja është vend të nënës. Ku tjetër pa tjetër, te tezja vjetër. Tezja govdysh, katër dysh, po tezja Pasifik. E ci përpara, në përllësh, në para. Do mos kena këtu. Kivi, 79 cent o koshi, 10 kivi, 7 euro 90, do 8 euro i bjen një orë kivi, edhe gëzon tezën. Kivi me lesh për tezën. Tara me tentene për hatër tezës. 1,20 dhe tenteni apo du. Ose me tentene, ose tiki viki, ose tupsi lala. Do më 1,20 kilja e darrës me pike pike. Shkojmë me dardha abati ose dardha me qafë. Janë 1,20. Ai që me arkën e ka 1,10, do më ka zbrite për ditën e tezës. 1,10 me arkë ose 1,20 metra e dardhës. Shkojmë edhe herë. Shkojmë tek me listën për lajmet e mëngjesit. Eci përpara. Do më kivi 79, veza 3 gjys, kumbulla 99 cent për shtatë zone, edhe për çika, edhe çika se është shpit babës, edhe se janë single, 99 cent kilo kumbulla se o lidhëm, vetëm për hatër tezës. Molla 99 cent, dora 20, kepa 10 kg 5 euro, edhe kumpiri 10 kg 5 euro, edhe thesi o falas. Do më mrejshin e keni gratis. Mrejshin mund të merrni te Zeni Komerc ose në QTZ. Kesin, do më thënë, hajvari 5 euro, arr për e me sharr, vetëm për 4 euro kila arrave. Ku tjetër pa tjetër, te curri vjedh. Do më thënë, speca për burra kemi, që është speca? 2 euro pa qeta 500 gram speca VIP. Këto i ka hëngër Dafina Zeqiri, Ile Shaqiri, Mahmut Farati, Gëzim Nika, e të tjerë. Edhe Boja Shamili. Do të thonë, kesin. Shkojmë në banatorin e currit, pasuli. Është 2 qysh, po pa mish. 4 euro pasuli është me mish. Pasul me hoke hoke, ose këmisha me hoke hoke. Erdhi vera, erdhi praveqe, ja. Me mish me hoke hoke, po me vije vije. Do më 4 euro pasuli është me mish, 2 gjys pa mish. Me 4 kërsima vetëm për 4 euro, me 2 kërsima gjys është 2 gjys. Banatorja e currit, kena turshi. Këtë lloj të turshisë vetëm për 5 euro. Po është për me 5 euro. Do më këtë turshi ki lakna, spesa koktel, paltigjona po, spesa me mushën me lakën, domate të prejne ose paltigjona në gjuhën shqipe, që gjuhën shqipe. Domate thënë gjuhën shqipe. Ja gjuhën e bukur na kemi, që thonë gjuhën shqiptare. Do pas të vetë. Tre gjuhën çfarë zë. Do më me kinder jaja. Po me shpërblysë, tre e gjys. Milli i lush Merakit, Skiljanit, hurme kena, hurme, gërbeshës, papaganës, nitos, jaranës, do më thotë këtu kum, që kumlla. Hurme janë 10 euro, është një kile, këtu janë hurme Dubajt. Këto vetëm VIP, kush e ka pensionin e Zvicrës, ose kush e ka pensionin e Gjermanisë. Këta me pension Kosovës problem. Ish me ja mbledhur atë tezën me gëzu tezën. 10 euro e gëzo tezën. Ose për pensionera është 2 gjys. 600 gram 2 gjys. Ditë e madhe, dita e tezës, mos harroni tezën, duhet tezën se teza ju don. Gjithë ju ka ja parë për baram ose për në fest tezja. Tezja ka gëzu. Tezja është vetë nënës. Qys tezja, I love you tezja. Hey man, what's up man, diaspora, curri me zemër, një punë të mbar, diaspora bele në frank se pak rryma shtrajt, edhe ftoft, i na boris krejt. Që në frank që në. Qys diaspora, I love you.